Jemi kthyer në studion e programit të pasdites për t'i dhënë hapësirë gazetarës tonë, kolegës Vlora Azemi, e cila do t'na informoj, do t'na jap më tepër detaje në lidhje me bajtjen e një trueze që është bërë gjatë ditës së sotme, duke shënuar kështu edhe ditën botërore të epilepsisë, mbi statistikat për këtë sëmundje dhe trajtimet që bën në klinikën e neurologjisë. Për më tepër detaje i zbulojmë nga Vlora dhe mysafiri i saj. Përshëndetje Vlora, linja është për ty. Faleminderit Donika, atëherë po takohemi edhe këtë javë në kuadër të intervistave të drejtë për drejta që i kemi çdo herë në fund të emisionit. Unë sonte ndodhem në ambientet e qendrës klinike universitare të Kosovës, përkatësisht para Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, ku pikrisht Instituti bashkë me shoqatën e kundër sëmundjes së epilepsisë dhe klinike neurologjisë kanë mbajtur sot një tryezë për nder të ditës internacionale të epilepsisë. Për të na tregu më shumë se çka është fola aty dhe a ka ndonjë statistikë sa i përket numrit të kësaj sëmundjeve, unë pranë vetës kam me drejtoreshën e shoqatës Valbona Guvori. Doktoresh, mirë se erdha. Mirëmbrëma, mirë se ju gjej. Atëherë, doktoresh, për krejt ata që nuk e din, kisha pas dëshirë një njoftim të shkurtë se çka është sëmundja epilepsisë. Po, fillimisht kishim me startu me atë për aktivitetin e sotëm që ka fillu rreth orës 11 në Institutin Kombëtar. Ka qenë një dita ndërkombëtare për epilepsin, dhe të thotë është një ngjarje ndërkombëtare cila organizohet për çdo vit, dhe të thotë të hanën e dytë muajit të shkurt. Dhe me thonë, ky organizim është edhe iniciativë e Ligës Internacionale kundër epilepsisë, ku shoqata jonë është antare që nga viti i bie 2011. Edhe për qëllim, do të thotë ka vetëdijen, ngritjen e vetëdijes për sëmundjen e epilepsisë. Do të thonë është një ditë ku flitet në të gjitha, në shumicën e vendeve të botës, flitet për epilepsinë, si po mendoj njerëz është një mundësi shumë e fuqishme për me i këmby mendimet, për me i këmby eksperiencat dhe përvojat e tyre. Po ashtu edhe shoqata jonë, dhe të të ka këtë synim, kjo është më duket se është hera e gjashtë që ne bëjmë këtë organizim, biles paku njerë në vit, me qëllim të sensibilizimit të populatës, ngritjes së vedijës, si publike, ashtu edhe profesionale, me bazë në, duke u bazu në fakte që janë të vërteta mbi epilepsinë. Epilepsia dihet se është një sëmundje kronike, neurologjike, të cilën e karakterizon një zbrazi apo një ngacmim enorm i qelizave nervore, e cila rezulton me manifestime të ndryshme, mundet me qenë manifestime të ndryshme, shpejt paraqitet, shpejt ndërpritet sulmi epileptik, me atë karakterizohet dhe ka tendencë të përsëritjes. Fakt tjetër mbi epilepsin më zakonshme paraqitet në çdo moshë, në siguri ju intereson, edhe por më e zakonshme është në fëmijëri. Do të thotë më e zakonshme, përndryshe nuk ka ndonjë signifikancë të lartë në mes, po dominon bota maskullore, po mendoj gjinia maskullore. Përshërohet kjo sëmundje, doktoresh? Po ndigjoni, këtu është edhe qëllimi jonë që me sensibilizu populatën, me njoftu populatën, e sidomos ju jeni me dijon shumë i fuqishëm për me i përhap këto porosi tona, rekomandime tona, se është një smundje, atë e thash që është edhe pse është kronike, edhe pse zgjatë. Nëse njerës që kanë këtë problematik lajmërohen me kohë, ndërko diagnostikohen ashtu, do me thonë preciz, është diagnoza, pastaj trajtimi medikamentos, që është numër një trajtimi medikamentos për këto dhe smundje, atër edhe një jetë e disiplinume e pacientit,
do të thotë me po mendoj kontrolla të rregullta, marrja e rregullta e terapisë, atë mund të themi se dikon rreth, këto janë statistika që fluktuojnë edhe në përbot, do të thotë dikon 70% të rasteve mundet me u kontrollu, me i kontrollu sulmet epileptike. Dikon një 30% shbetet me një grup të epilepsive që janë rezistente në i temi në terapi. Pra ndaj, edhe porosia jonë, edhe kësaj dite është që njerës që kanë këtë problematik të lajmërohen me ko, që të diagnostifikohen, të dhe trajtohen, njërë që ne të kemi sukses me ta, edhe do thotë kisha me përmend se njerës po mendoj që vuajnë nga kjo smundje, kanë sidomos vuajnë nga stigmatizimi, do më dhënë që është shumë e rëndë, është peshë e rëndë në mesin tonë, me gjithëse është edhe në vende tjera, po zakonisht në vende po ma me të ardhura ma të ulta ose mesatare është ma e shprehun, edhe është ta me për mësë mi dëbu rethi, po mendoj shoqëria, familja, besa, atëre më munduon me mshef smundjen, me prolongu edhe kështu që lajmërohen vonë, për ndryshe, nëse lajmërohen me ko, ata kanë me pas një jetë shumë kvalitative dhe... Doktoresh, unë po du më ndalë edhe tek statistikat. A keni ju ndonjë statistikë si klinik ose shoqat, sa është numri rasteve të kësaj së mundje në Kosovë, ose sa është numri atyre që janë shëru në klinikën neurologjisë? Po ndiqani, kjo është një pyetje e vështirë, e cila po qarkullon për çdo vit dhe nuk po mundemi me dhonë një përgjigje, edhe qelësi është se nuk funksionon sistemi informativ shëndetësor. Edhe pa sistem ne nuk mundemi me qenë të sakt në numrin e pacientëve tash një faktor që është për me dhonë numrin e sakt, për ndryshe është edhe një faktor edhe tjetër, ne duhet të kemi parasysh që pacientat nuk frekventojnë, se unë punoj në klinikën e neurologjisë, mire me këtë patologji, po mendoj e janë edhe kolegë tjerë, nuk frekventojnë vetëm në klinikën e neurologjisë. Ne kemi pacientë që kemi edhe në përqytete tjera të Kosovës. Pastaj kemi një grup që në këtë pjesën private që shkon, po mendoj në kontrola, o besa edhe një pjesë që përshkon edhe jashtë shtetit. Kështu që është një problem shumë kompleks i cili vetëm me sistemi informativ shëndetësor besoj që asi. Po në vitin 2018, më falni, i di që kanë qenë dikun mbi 400 raste. Por tash, duhet edhe me logaritë edhe atë se për shembull edhe te ne, një pacient mundet marrë brenda vitit 2-3 herë, 4, edhe mu regjistru si për herë të parë. Prandaj edhe mundet me na u rrit numri i frekventimit të tyre. Doktoresh, krejt për fund, po do mi ditë një këshill se qysh do të më kujdes për një pacient që e ka epilepsinë. Si t'ju them, hapi i parë, dhe thotë është që këta pacientë, dhe thotë me u lajmëru me ko, me qenë non-stop me mjekun që e ordinon, opo që e u dheheq, me i përmbajt pomnej këshillave të mjekut, sidomos terapia, se tham via e parë për këtë trajtim kësaj smundës, është terapia me medikamente, antiepileptikës, që temi ne. Edhe është shumë në rëndësi, dhe të thotë pacienti me qeni disciplinu, me marë me ko, edhe normal me rekomandimet e mjekut. Pastaj janë edhe disa tjera, për shembull gjumi si provokatori këtyre sulmeve, më shpesh stresi, edhe po mendoj janë faktorë që munden me ndiku në përkeqësimin. Mirë po, shumica pacientve janë edhe mjaft sjellshëm edhe po mendoj vinë me rregull, dhe më thonë, aqë sa kanë mundësi, dhe marrin edhe terapin, nuk mundem t'ju japë tash mirë, po në klinikën tonë, me të vërtet trajtohen ashtu në nivel me këto kushtet, me qëfar disponojmë. Doktoresh, unë po të falenderoj shumë për gjitha këto që na dhatë nësa i përket ditës internacionale të epilepsisë, unë po ju uroj një numër sa më të pak të kësaj sëmundje. Faleminderit. Atëherë, Donika, kaq ishte edhe nga një sonte, ne do të shihemi përsëri nesër.
Faleminderit Vlora për gjitha këto detaje informacione të cilat i solle për shikuesit e televizionit Duke Gjeni. Unë ju falenderoj juve që u shoqëruat me ne. Një falënderim i veçantë shkon edhe për butikun Merima, më konkretisht Ariana Deva, e cila është për kujdes edhe sot për dukjen time. Veshjet e tilla, koleksionin e ri shumë të veçantë mund ta gjeni në Prishtinë përballë Hotel Grandit. Deri nesër në orën 18, ju ftoj që të vazhdoni dhe të shoqëroheni me Radio Televizionin Duke Gjeni. Natën e mirë.